Report TV është rikthyer sërish sot në fshatin Brenok të Hasit, aty ku 3 ditë më parë policia dhe agjencitë huaja zbuluan laboratorin e heroinës që prodhohej nga opiumi i ardhur nga Afganistani. Në fshatin e vogël, disa kilometra larg Hasit, qetësia është rikthyer sërish. Forca speciale janë larguar dhe në zonë janë vetëm disa policë që ruajnë objektin ku gjet laboratori. Banorët e këtij fshati tregohen të rezervuar para mediave, por jashtë kamerave thonë se nuk kanë parë asgjë të dyshimt. Një prej fqinjve shpreh se derisa ndërhyri policia, ata nuk kishin vërë lëvizje të dyshimta, e jo më të kishin vrejtur, se në fshatin e tyre ishte ndërtuar një laborator që prodhonte heroin, e cila më pas trafikohej drejt Europës. S'kemi di gjatë. Dashti sa të makinat e huja, faktikisht edhe se janë bërë njerëzit të bli makina me targat huja, edhe kështu që nuk binë fërtisy, se ka dhe tjerë. Tasit, katë kuksit, që kanë mishë e dashëmi edhe dhinë me targat huja, edhe kështu që në atër nuk i njohim ato. Edhe mishia, dashti ashtë e largë. Ndërsa për Mustaf Shutin, pronari objektit ku u gjet laboratori, fqinji shprehet se nuk e njeh për njeri problematik dhe familja tyre ka qenë e rregullt dhe e njohur në të gjithë zonën. Familjarisht ato, faktikisht se e tjetër të thash, për korrekt ato gjë si thësi mos, në muhe të valë dhe ta. Po të thash, për ne, na nuk kemi, si mi, njëri, as me tonë, kështu, as ashtu. Se, a kanë vetë tereni që na imi kanë të largu. Pse më gabim një skontrolot këtë shati, edhe kja, do të ketë dignitet njëri. Sepse baj gabim unë, fshati shpunë ka, ta kontrolloj fshati. Dhe që se dojmë jashkit drejtat me dy kantë. Nga familja Shuti, policia ka arrestuar Gjavit Shutin, Anila Shutin dhe Mustafa Shutin si pjesë të organizatës që prodhonte heroin dhe përshtatjen e ambienteve për laborator droge. Tre antarët e familjes Shuti, si dhe dy të arrestuarit e tjerë, Flamur Qela dhe Vebi Bushati, do të dalin nesër para togave të zeza në Kukës për të njohur me masën e sigurisë.